Ekzistonte dikush që ëndrrat e tij sapo zgjohej nga gjumi i skiconte, edhe pse fragmentet e pabesive që na shqetësojnë për shumë nga ne janë të vështira për t'i kujtuar, por jo për një gjeni si Federico Fellini, kolosin e kinematografisë italiane dhe botërore. Skicat e tij që i shndërroi në imazh filmik dhe kostumet e përdorura në filmat që kineastët në të gjithë botën i quajnë ekzemplar, kanë burritur në qendrën për hapje dhe dialog në kryeministri. Një dialog simpatik në moshën 32 vjeçare, mbasi kishte lëvizur në korridoret e ndryshme të regjisorëve në orelist italiane që po bënin emër në botë, duke shkruar ca gege të vogla, ca episode të shkurtra, ai siste çdo gjë, derisa vendosi të bëhet regjisor vetë. Sepse Fellini është tepër i veçantë, nuk ishte vetëm regjisor, ishte skenarist, ishte piktor, skiconte vetë filma, dinte zgjidhte personazhet e jashtëzakonshëm. Vepra e Fellinit sot shihet si ylli polar ku të gjithë orientohen dhe njohin gjuhën e fantazistit që ndryshoi dhe vendosi një lojë të re në kinema, nga e cila nuk shpëtoi as Shqipëria, por as vendet me kinemat më të fuqishme. Il padre. All'anima che padre, mi padre solo papà gli mi dava. Pasuroi shumë gjuna kinemas. Kinemaja shqiptare nuk ngeli provinciale. Është fakti real, sepse kinasët shqiptarë me gjithë vështirësitë e një vendit izoluar patën mundësi përmes kanoçeve të shikonin filmat e Fellinit. Për regjisorin Gentian Koci, sikundër Fellini ka nevojë të rikujtohet në hapësirat kulturore, është urgjente të njihen edhe regjisorët shqiptar. Kemi dhe regjisorë shumë të mirë pas 90-s që kanë bërë punë shumë të mirë, që kanë ndërpërtuar në festivale ndërkombëtare, por publiku shqiptar është pak i njohur, kështu që ndjen si nevojë emergjente që të jetë prezant në kinemat tona. Federico Fellini. Federico Fellini pas filmit të dytë rëmbeu çmimin prestigjioz Oscar, që e çeli rrugën edhe për katër të tjerë. Ekspozita me thesaret e tij më të çmuara do të qëndrojë e hapur për një muaj në Kod.